një moment le ta përfitojmë Ramazanin sikur të jetë një stinë brenda gjithë vitit. Nisur nga gjendja jonë shpirtërore, kjo stinë mund të jetë pranverë, verë, vjeshtë ose dimër. Dhe vërtet, për disa për nesh Ramazani mund të jetë pranverë. Në këtë stinë shumë kush nga ne përjeton një lloj rrezimi shpirtëror, duke lënë pas krave gjumin e shkujdesjes dhe duke u pushtuar nga bukuritë e besimit. Në botën tonë ndjesore, çdo ditë çel një gonxhë e re që na bën të mahnitemi me ngjyrat e kundërimit e saj të këndshëm. Çdo gjë na bëhet më e ngrohtë, më dashamire. Në këtë muaj, me një zell të çuditshëm, nxitojmë të shqiptojmë dikret e lavde për krijuesin. Dhe her pas here, ato na ngjasojnë me zhaurimin e burimeve të freskëta. Burime ku shpirti pi e sjen të ngopur. Shumë gjëra të thuar se i vrejnë për herë të parë, ndërsa edhe më shumë na mbeten për t'u zbuluar. Agjërimi është një emocion i veçantë, syfyret dhe iftaret e përbashkëta janë po ashtu dy gëzime të pasakonta. Na ngazëllon falja e përbashkët e namazit të ravive. Leximi i Kuranit na ngjan ndjesi të pashpjegueshme. Letargjia e 11 muajve të kaluar hidhet e sikur të mos ketë ekzistuar as pak. Për dikë tjetër nga ne, ky Ramazan mund të jetë si slina e verës. Veprat e këtij personi kanë filluar të lidhen si frutat në përdeg. E ku kam bukur? Kushtet janë gati tashmë. Shirat e pranverës e kanë dhënë efektin, dielli është në kulm, qielli pas një re. Sa pran pronari të gjithësisë ndihet ky person? Ai merr rezultatet e punës së vet, të thuash aty për aty. Duket sikur Allahu ja kanë prerur shikimin mjaftueshëm për ta kuptuar se në këtë stin diellore mund të hidhen hapa shumë të bukur. Robi që e përjeton Ramazanin si të ishte verë, që rastet me të mira sa hapen mbyll syt. Karshi qoftë edhe një punë të vogël, krejt sheh se si fryti i mirësisë hyn në fazën e pjekjes. Adhurimet i përftojnë kënaqësi dhe nuk ndjen lodhje prej tyre. Për të çdo ditë është një raund i ri që thyen rekordet e ditës kaluar, nga se është në garme vetveten për shtimin e punëve të mira dhe për mirësimin e gjendjes së vet. E ndoshta për një të tretë nga ne ky Ramazan mund të një trajtohet me vjeshtën. Begatit e mshira hynore derdhen si shirat e kësaj stine mbi robin që ja ka dorëzuar zemrën Zotit. Pemët i mushin koshat të shportat plot me fruta të ëmbla lloj-lloj. Asnjë nuk paska shkuar kot, mendoni varfri njëri. Asi përbej nuk paska qenë mund pa dobi. Ashtu si kurse në vjeshtën reale pemët ishtë jenë gjetit nga një ezoj shtektojnë, edhe zemrë e mbushur me besim të kulluar mërgohet gjithashtu. Jo për në jug, por për në qoshku e lumturist, vetëm për vetëm e Zotin, ta asë nuk ndërhyn më në këtë histori dashurie. As qeli i kaltër, as lullet, as cicerimat, këto nuk janë me jashtë, këto përjetojnë brenda tani. Bukuria e besimit të shijuar cep në cep dhe adhurimi i besimtarit merr një formë që përfshin adhurimet e çdo qenieje tjetër. Në çdo çast individi zbulon kuptime të reja të Ramazanit. Distancohet seriozisht nga vestet dhe kotësit, pajiset me virtyte të bukura, çdo gjë e përjeton me thellësi. Bota e jashtme bëhet njëshme botën e brendshme të ndjenjave dhe mendimeve, dhe asgjë nuk ja prish atmosferën e një muaji të bekuar. Ama ndodh që shumë kush ta pres Ramazanin në dimër. Te robi ka ftoht, mërdin, e mbyt zymtia e qiellit, nuk përfshihet dot në entuziazëm dhe ngjëra të bukura. Le të jetë dimër Ramazani. Ai sërish mbetet i shenjtë. Sepse sikur njeriu ta ngrej sado pa kapucën prej syve dhe të shoborën që ka zbardhur kudo, do të ditë të zbuloj prej shëftësive të kësaj stine gjithashtu. Vërtet duket se toka ka ngrirë, por se ajo po bën një betejë të ashpër me mikrobet dhe papastërtitë grumbulluara tek ajo. Ndërsa duket sikur çdo gjë ka ndaluar, në fakt është dimri që po heq më parë elementet negative, po shtron kryengritjet ndaj paqes e pastërtisë. Ashtu sikur se mbjellja e luleve që kërkon shkuljen e barërave të këqija paraprakisht. Pra, nëse stina është Ramazan, le të jetë dimër. Me durim dhe shpresë, çdo që do të shkojë më së miri. Këtu mund të ndalim edhe në një specifik tjetër që lidhet me përjetimin e Ramazanit përgjatë stinës së dimrit shpirtëror, pra të parashtroj dy mundësi. Po të jemi si shembulli konifereve, dimri nuk ka ç't'na bëj, sepse ne gjithsesi do ta ruajmë gjelbërimin ton. Mësia tjetër është edhe më e mirë. Po, jam dakord që mund të ndodhë jemi në dimër. Por a ja vlen baraqëra nëse heqim dorë nga Ramazani? E kush e tha që nuk jemi siguri, që mbillet në tokë dimërore, e jep kallëza pafund në një stinë tjetër.